Kur stërvitemi duhet të pime shumë ujë se së zakonisht, sepse edhe dehidratimi i lehtë mund të shkaktojë mundim gjatë stërvitjes, duke zvogëluar aftësitë mendore dhe fizike. Dehidratimi gjithashtu mund të zvogëlojë energjinë, të shkaktojë marramendje si dhe ngërçet e muskujve. Mirpo, si ta dini saktësisht se sa uju nevojitet për të shmangur këtë gjëndje dhe për të rikuperuar trupin tuaj pas tërvitjes, trajnjerët personal kanë zbuluar një truk të thjesht që do t'ju ndihmoj të llogaritni sa uj keni nevojë, pavarësisht nëse merreni me sport në mënyrë profesionale apo rekreative. Si pas tyre është rëndësishme të ndiqni 3 veprime. Llogaritni sa uj keni nevojë për 3 veprime. Në ditën e stërvitjes, qëndroni në peshore të zhveshur, do të ishte ideale në mëngjes kur të zgjoheni. Dhe para se të shkoni në tualet, kur të keni mbaruar stërvitjen, matuni përsëri, pastaj llogaritni sa gram keni humbur dhe më pas shumëzoni shumën me 1.5. Nëse keni humbur 100 gram, do të duhet të pini 150 ml ujë dhe për çdo kilogram peshe që keni humbur, pini të paktën 1.5 litra ujë. Për të shmangur dehidratimin, është rëndësishme të pini ujë para, gjatë dhe pas stërvitjes, shkruan Metro.